Përshëndetje, unë quhem Kejsi Kuzari, jam studente në Universitetin Metropolitan Tirana dhe tani jam në vit të fundit. Jetoj në qytetin e Tiranës në Shqipëri. Fillimisht, dua të falenderoj Spatial për ftesën për të bërë këtë lloj prezantimi për një projekt që ne kemi bërë në qytetin tonë, që ka të bëjë me revitalizimin dhe rijetësimin e një lagje në zonën e Don Boskos në kryeqytetin e Shqipërisë, në Tiranë. Për sa i përket projektit, kemi bashkëpunuar disa grupe të ndryshme, duke përfshirë qoftë studentët e Universitetit Metropolitan, pedagogët, gjithashtu për ne kam bashkëpunuar edhe Bashkia e Tiranës dhe ka ardhur edhe disa arkitektë huaj nga Anglia në mënyrë që të na ndihmonin për na dhënë idetë e tyre për krijimin e një lagje të re që të jetë sa më jetueshme, mirë dhe në mënyrë cilësore për banorët. Për sa i përket lagjes së Don Boskos, ku ne kishim projektin, ishte një zonë e cila kishte disa problematika, duke filluar që nga rrugët, të cilat nuk ishin të shtruara mirë, pjesët e trotuareve, kishte hapësira të shumta të gjelbërimit që mungonin, edhe sidomos edhe për hapësirat e tjera që ishin për fëmijët ku nuk ishin prezente. Bizotërojnë pjesa më e madhe e ndërtimeve dhe një numër shumë i madh i makinave. Përveç kësaj, përveç lëvizjes së makinave, aty është dhe një zonë ku pjesa më e madhe e tyre janë të parkuar nëpër rrugët e qytetit dhe kjo gjë ka sjellë disa anë negative për banorët e zonës. Ne jemi përpjekur që të shkojmë disa herë në zonë edhe t'i kuptojmë më mirë banorët. Motoja jonë e projektit ka qenë që të lidhemi dhe të jemi sa më të afërt që të kuptojmë më mirë problematikat e tyre, në mënyrë që projekti që ne do të bënim të ishte një projekt që të ishte nga banorët, por i si strukturuar, si thua, nga ne urbanistët dhe arkitektët. Kështu që duke qenë se ky ishte një projekt që më tepër kishte në fokus idetë e banorëve, doja të thoja që ne ishim në konkurrim 7 universitete të qytetit dhe morëm vendin e parë për sa i përket zbatimit të projektit. Është i vetmi projekt i cili do të implementohet dhe tani është në proces implementimi. Dhe për sa i përket idesë së projektit, kishte të bënte me përdorimin e një moduli fiks në lidhje që të përdorej në të gjithë zonën. Po çfarë është ky moduli fiks? Është nëpërmjet një lloji standardi ne të mund të ndërtojmë stola, të ndërtojmë pllaka në mënyrë që të përdorim nëpër rrugë apo nëpër trotuare dhe këto të jenë të transformuara në mënyra të ndryshme që t'ju shërbejnë banorëve. Ne kemi bërë një video ku zbatuam një lojë të cilën e kemi mësuar dhe në Spatial që kishte bërë me parking free. Morëm një zonë që ishte zonë boshe dhe ne menduam që të bëjmë një intervistë me gjithë banorët e zonës dhe bëjmë një video ku tregojmë se si kemi mundur që të lidhemi më shumë me ta dhe të kuptojnë se kush janë problematikat e tyre. Ajo çfarë banorët kërkonin ishte që të shtohen më tepër hapësirat ku ata të kishin mundësi që të afroheshin me njëri tjetrin, qoftë hapësirat për fëmijët, hapësirat për të moshuarit, hapësirat për prindërit të qëndronin dhe të prisin fëmijët ndërkohë që luanin dhe të përmirësoheshin kushtet dhe cilësitë e ambienteve. Ne menduam që për të zbatuar më së miri kërkesat e banorëve, punën tonë ta organizonin në grupe, duke qenë një grup që ishin prej 10 vetash, ne u ndam në 2 veta grupi dhe në këtë mënyrë zonën që ne kishim e ndam në 5 zona. Kështu që fokusi jonë të ishte sa më i madh në zonat ku do të zbatonim idetë tona. Kryesisht ne munduam që të shtojmë hapësirat e gjelbëruara, të shtojmë hapësirat ku fëmijët do të luanin, gjithashtu të rrisim numrat e vendeve të parkimit dhe për sa i përket materializimit të rrugës, të mund të krijonim një ide që të përmirësojë cilësia dhe standardi i saj. Gjithashtu, ne patëm një fokus edhe në shtimin e koshave të mbeturinave, në mënyrë që të ulej dhe kjo ndotje e madhe e ambientit aty. Duke marrë referencë një projekt ndërkombëtar, ku ata përdorin një modul kryesor në prodhimin e shumë elementeve të zonës, duke filluar që nga stolët, koshat e mbeturinave, pjesët e rrethimit të pemëve e të tjerë, ne munduam që të krijojmë dhe ne këtë lloj moduli të betonizuar nëpërmjet ndihmës edhe të bashkisë, e cila do të ripërsëriti dhe të vendoset në zonë që të ndihmojë në përmirësimin dhe në plotësimin e kushteve të kërkesave të banorëve. Kështu që
Realizimi ka filluar që në janar të këtij viti dhe aktualisht po merr me shtrimin e rrugëve. Më pas do filloj edhe në plotësimin e elementeve të tjerë. Ne kemi mbetur në kontakt qoftë me pjesën e antarëve të bashkisë përfaqësues, por edhe me arkitektet e huaj, të cilët gjithashtu na kanë ndihmuar që ne të realizojmë jo vetëm fazën e parë të projektit, që kishte të bënte me pjesën e idesë, por gjithashtu dhe me implementimin dhe zbatimin e saj. Projekti ka qenë në një fazë të vazhdueshme punimin. Ne nuk, domethënë kemi punuar që në fillim dhe kemi vazhduar edhe gjatë fazës zbatimit të punojmë me të gjithë pjesët siç janë planimetrit, prerjet, renderat e të tjerë. Ajo që ne kemi bërë gjithashtu është që kemi hapur dhe një rrjet social që ka të bëjë me zonën, ku ju edhe mund të na ndiqni, që është Design Together Don Bosko, dhe në këtë rrjet social ne uploadojmë të gjitha fotot të cilat i kemi bërë që në fazat e para të projektit dhe më pas duke filluar edhe se si ka ecur dhe se çfarë ndryshimi po bën në projekt. Përveç kësaj, ne kemi marrë dhe një intervistë banore të cilët janë shumë të lumtur që ata po dizajnojnë një lagje që është e krijuar nga idetë e tyre. Doja të shtoja që një pjesë mua më ka ndihmuar shumë gjatë projektit, ka qenë edhe shkuar në Vjenë për si pjesë të trajnimit të Spatial Justice, ku aty mësuam disa tematika të reja dhe mënyra të ndryshme të implementimit të ideve në qytet, në mënyrë që të ne interaktonim dhe të kishim hapësira sa më të kënaqshme për të jetuar për banorët. Disa nga këto ide kanë qenë si për shembull hapësirat parking free apo mënyra se si ne të trajtojmë zonat e zhvilluara, apo projekte të ndryshme që dhe vetë Spatial Justice kishin bërë në Vjenë, ku ne shkuam dhe i pam në mënyrë se si kishin trajtuar lagje të ndryshme, se si kishin vizatuar rrugët në mënyrë që t'i bënin sa më të bukura për fëmijët e të tjerë. Dhe ne këtë gjë munduam që ta zbatojmë edhe në lagjen e Don Boskos. Duke qenë se ky ishte projekti fitues, kjo gjë do të zbatohet edhe në 7 lagjet e tjera, kështu që ne jemi shumë të lumtur që si projekt është mundur që të implementohet jo vetëm në një zonë, por edhe në shumë zona të qytetit të Tiranës dhe pse jo në të gjithë vendin.